këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Mishi ka qenë ndërsheku një nga ushqimet më të çmuara për njeriun. Vaktet pa mish janë konsideruar të varfra. Kohë më parë të gjeje mish ishte shumë e vështirë, por ai që gjente ishte mjaft cilësor. Sot mishi kuq është një burim antibiotikësh dhe hormonesh të përdorura në trajtimin e kafshës gjatë rritjes së saj. Sot mishi mund të gjendet me shumicë dhe pikërisht konsumi i tepërt i tij e ka kthyr atë në një nga produktet më të rrezikshme për shëndetin. Konsumi i përditshëm i mishit të kuq ndikon negativisht në sistemin kardiovaskular. Ai është i lidhur drejt për drejt me shfaqjen e kancerit të zorrës së trash. Mjekët dhe dietologët shprehen se përdorimi i tepërt i mishit ka rritur rezistencën ndaj antibiotikëve, duke na bërë më të dobët ndaj patogjeneve. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.